Partia Demokratike ka dalë në mbështetje të protestës drejt blektorëve për mes një deklerate për media Departamenti për Bujësi në Selim Blu, thekson se demonstrata e tjeshme në Lushnja, të se ata kanë mentalitetin e fermerve europian dhe se janë pjesë e këti komuniteti. Si pas Partis Demokratike, 54 ngarkesa me qumësht kanë ardhur nga Serbia, Slovakia e Hungaria, me origin të dyshimt në tre muajt e fundit, dërsa blektorët qiptarë derdhin qumështin e tyre në rrugë. Ata kërkojnë që fitimet për gjatë zinëgjirit u shqimor duhet të ribalancohen duke një orë e duhur për prodhimin, cilat janë arsyet kur kosto e prodhimi dy apo tre fishohet, ndërsa qmimi i ofruar nga kompanit për punuese ullet për vese monopoleve të mbështetur nga qeveria shqiptare. Departamenti Vujësis në Partin Demokratik akuzon qeverin se pëndjek një politik antikomptare dhe që qonë në falimentimin e prodhuesve vendas dhe varsin nga produktet e importit, Blektoria shqiptare është në bus të greminës, me gjitha të qeveria vazhdon me të njëjtën strategi të dështuar subvencionimi që për 10 vitesh. Partia demokratike është në mbështetet të plot të blektorve dhe do të bëjë gjithë që të garantoj ringritin e prodhimit vendas. Si pas partiz demokratike të qisa kërkesat e drejta të fermerve, janë të pjesë e programit të kësaj forte politike për bujësin